ku Abdullah ibn Selami shpjegon, pasi u grumbulluan njerëzit, u tubuan dhe thot Abdullah ibn Selami, un isha njëri prej prej tyre, e vijon fjalën e tij. Thot: "Falamma tabayantu wajhahu, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab." Kur un vura re thot në fytyrën e këtij personi, vura re diçka tjetër. Ëh, uh, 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 domethën vërtetova që kjo nuk është fytyrë gënjeshtari. Kjo nuk është fytyrë mashtruesi. Pra këtu fillon besimi. Tu fillon të futet besimi avash avash. Luhat e parë, luhat e parë. Par. E, e pse? Shikoj, uh, domethënë, njeriu psikologjitë më, më fjal edhe në pamjen e tij, mënyrën se si flet, mënyrën se si paraqitet, mënyrën se si ec. Dhe shikoj, kjo është është shumë e rëndësishme. Ky ishte për rabinëve hebrej. Dhe rabinët hebrej domethënë, ata domethënë dietar në përgjithësi, pa pa, pa marr parasysh racave se kujti raca i përkasin, uh, fillimisht ai të shef nga ana psikologjike. Shef fytyrën, a ke një fytyr të pajshme, a ke një fytyr të egër, a ke një fytyr të, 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 qeshur, apo ke një fytyr të ngrysur. Në më thonë, në fytyrës, meret ajo panorame përgjithshme, në përmjet të cilës fillë dhe mendimet se shfarë është ky, ky njëri. A ju dërzua që në pamje? pa do gjura akoma fjalët u dorzua që në pamje fytyra e këtij nuk është fytyrë gënjeshtari dhe fjalët e para që dëgjova për tij thot Abdullah ibn ishin këto fjalë e yuhannas o ju njerëz efshu salam për hapën mes jush. Wa at'imu ta'am dhe e ushim njerëzve në nevoj. Wa silu l'arham dhe forconi lidhet farefisnore. Wa salu bin lejli nasu një jam të të khullu l'gjennet Dhe falu natën kër njerëzit janë në ju që të hyni në gjennet me pajqë. Pra, po të shikojmë, janë disa fjalë në formën e këshillës, pra janë këshilla, këshillat e para profetike, nuk janë fjali apo fjalime të mëdha që pretendohet me fjalë njerëzit të të, të, të duart trokasin apo njerëzit domethënë të ngritën në këmbë kështu më radh. Thjesht kanë dëgjuar me vëmendje këto fjalë, të këshilla të para pejgamberike të cilat domethën fillojnë me selamin, pastaj domethën të jepni ushqim të të, të ndihmoni njëri tjetrin, të, të forconi lidhet farefisnore, por të jepni rëndësi edhe adhurimit, pra përveç namazeve që janë farz të falin dhe natën kur njerëzit janë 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 në gjumë që të hyni në xhenet me paq. po ja që ky fjalim ka qenë i shkurtër u fut në zemrën e Abdullah ibn Selamit, që pamje profetit sallallahu alajhi wasallam fillimisht e e mori mendjen e e e, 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 e Abdullah ibn Selamit. Pra vërtetoi që ky nuk është pamje gënjeshtari, nuk është pamje mashtruesi, për ku dëgjoi dhe fjalët e tij, kur dëgjoi dhe fjalët e tij, atëherë nuk kishte gjë tjetër vetëm se uh, do të dëshmonte dhe pohonte që profetësia u krye. Pra, erdi më të vërtet një profet që uh, pretendonte si ishte nga Allahu, pra i dërgore i Allahu subhanahu wa ta'ala dhe s'kishë pëse mos të besonte dhe e besoj. Të gjithë këte e për cilë, të këtë tekst e për cilë, Abdullah ibn Selami është ajo që thash, në më thonë, uh, pak më parë që nëse vëzhguesi e si parë ka qenë hembre, është një përgjithsi në të njëtën ko, që shikoni të gjithu njërës jeni përgjithis për ta besura këtë njëri. Dhe dëgju e si parë i cili për cilë fjalet e para, ishte po ashtu hebre, me këtë tekst ka ishtë të shkurëtër dhe një përgjësi tjetër që shikoni kur të flasë kjo njëri, nuk fletë gjëra koti. Ju vetë po dëshmoni që pamje ti ishtë pamje një njëri ju të drejtë. Si kur dëshmonë fillimi i shkureshet për para, për para profecis që Muhamedi nuk gënjen. Muhamedi është besnik, është emin edhe mas i erdi profecia, nuk ishtë se si ta përgënjështroni njëri që vetë i thanë el emin, mi felë kjo është besniku, kjo fletë gjithmonë të drejtën. Atere, ës rëndësishme që Allahu i madhërisëm një tekst tepër të, për të vogël përpara se të fillojë teksti, përpara se të fillojë fjalimi, dëshmon tani jo një kurësh për arabe, por një hebrej, një racë tjetër të të që pamja e tij është pamja e profetit. Nuk e gjen, nuk mashtron, nuk nuk merret domethën, nuk ka nuk ka qëllime të tjera më me fjalë me njerëzit, edhe kur dëgjon pasaj edhe fjalët e tij, se një tekst i vogël domethën, ai bindet që vërtet ky është profet, andaj dhe e beson.